Mi rikëthyrë të dashë shkuës në studio, kemi përfacuësi e shëqatës për të drejtat e pacientve, zëtërin besim kodrën të cilin e kemi të ftuar së në emision. Për shëndetje, më rësikin e orë. Ja, për ftesën. Për ndirë që pranove dhe ftesën tonë, për të poljur për aktivitetet e shëqatës, ashtë më duke qenë edhe fund viti, kështë që mundemi me bua dhe një përmbledet asaj se si ka që e viti 2023 për shqoqatën e juaj, por fillimisht kështë a do është me nisë me një loj historiku të kësaj shoqate. Prej kur është themelu, duke qene dhe ju vetë themelu e si me, me, me uh, kolekte tu, mësoj se mundeni me në tregu dhe pse është marrë një iniciativë e tilë për me pas një shqoqatë për drejtet e pacientëve. Shoqata është themelu në vitin 2013, dhe një iniciative disa vullnetarme uh, për me bët diska të mirë në shërbim të komunitetit. Ideja ka ardhë nga se personalisht kam qenë pacientët dhe kam qenë i paknashën me shërbimin, edhe në momentin kur kam provu me bë ankes në daj paknacis që e kisha, uh, së shmarë kërkush me mu dhe kam pa po që du të mu akumulu zëri shumë pacientëve dhe me pas një pikë të vetme dhe pas taj me bë kërkes të kënjë institucionet për për parim të drejta të pacientve dhe për respektim të atyre egzistuse, Mandeju ju dë akurdu me disa kolegë që ta bëjmë në shëqatë, dhe prej viti 2013 të tutje vazhdimisht kemi qenë të angazhuar në avancim në pozitës të pacientë në kujdes në Nuk më i me thonë që kemi bo punë të jasë zakonshme, po i mi mundu shënë. Unë personalisht kam diplomu në qështjën e drejta të pacientve dhe më kujtojtë në vitin 2012, kur kam fillu me botim e diplomës, kam shkru të drejtate të pacientëve në Kosovë, s'ka pas asë një gjotë të teksume në internet. Mm. Në gjuhën Shqipe, edhe të thani, do më thonë të pak të në flitet për të drejtate të pacientëve. Ende nuk i ka në vendin e merituar, për shkak se Kosova ka një sistemi cili nuk garantan në respektimin e drejtate të pacientëve, shteti nuk është shumë i konsoliduar, nuk ka një monitorim të duhur nda institucionet dhe profesionet dhe shëndesor në zbatimit drejta të pacientëve, po të pak të në flitet për të drejten e pacientve një tem që kushtimisht ka, ka qenë tabu uh, në të kalumen. Ajo që shumë nga ka bo për shtypje me thevelimin e shëqatës, ne jemi pritur mirë nga komuniteti, por jo dhe nga një pjesë e stafi qëndetsor të cilët e kanë konsideruar si të, të panevojshme nga se mendojnë se ata janë ata të, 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 të cilët ose të atakurit dhe ata të cilët dë duhet të imbroni dhe e pacientëve, gjërë cila nuk në date. Vashdimesh fletnin për paga, për kushtet punës, për, për qasin e pacientit në gujdes shëndesor, nuk i dhe gjërë më pak, duke e folur. Me qënë se gjithmonë ka pasur për jashtime, sepse aty ka njërë që ka në integritet, ka në etikë e lartë, po janë disa të cilët kushtimesh janë ekspert aty në ligjeve të ose të nëmbrojtjes drejtës tyre, jo të komunitetit. Mm. Mirë, zëtë kodra, sa so kanë të drejta kështu pacientët sëtë? Edhe ka përmisim, e përmendë që ju kini fillu krejtë rastësisht mm. pasi që kini dash drejta të juja, mm. por realisht për flasim tash pasi se kemi edhe ndë një doktor në studio, po kushtimisht edhe me të vërtetë dhe doktor të bëjnë kështu punë shumë të madhe, por mm. realisht cilat janë të drejtat kështu themelore të një pacient? Uh, Fatmirësia të ne ka qenë prania unë miku pas luftës, që në konsideroj e, e ka siel ligjin e drejta të pacientëve në vitin 2004. Mm -hmm. Për dalem prej vendet të rajone që disa endë nuk kanë ligjë, në në vitin 2004 kemi patur ligjë që i garantën mbrojtjen e drejta të pacientëve dhe pas taj kjo është përparu dhe në vitin 2013. Uh, për pacientin është janë para pa po disa të drejta që unë mendoj shumë mirë është një nivellit e Europian, po zbatimi mandej mbetet shumë i kufizuar. Tu fillu për i të drejtës për masa preventive, që ma shumë në të lidhët e drejtë e konsumatorit sa pacientit se përse kjo në nënkuptan edhe uin që e pim, ushimin që e hajmë, ambientin ku jetojmë, dhe të, të gjitha rëzicë që atakojnë pacientin ose i sjelën dhe një smundje caktor. Pas të e drejta e qasën shërbime, drejta informimit, e drejta respektimit kohës, e drejta post, për mos me dru vujtja dhe dhimbje, e drejta për sigurinë e shërbime shëndesore, drejta për cilsin shërbime shëndesore, e drejta për ankesë, mande e drejta për kompenzim. Nëse në alim të kja fundit, prej viti 2004 është dashtë Ministria Shëndësis me kriju një fund i cili kompenzan pacientët në rast të damage kaktuar. Pre viti 2004 deri i me ta në Ministrija Skelevizë asë një gjënë në këtë drejtim. Dhe me ta në kemi mundësi që të kompenzohemi në bujtësi nëse kulturat bujtësorë në i meruje, ose baktit nëse i ndodhë diqka, mirë po pacienti cili është dëmtu nga kujdesi shëndësor nuk e merë kompenzim. Dhe me ta është diqka jashtë gjdo legjike. Kjo të regonë mas miri sepse se Kosovë e ndë vazhdanë me pas një farë sistemi shëndësor spitalet centrek ose mjeko centrek, i thojmë një ku nuk është i orientuar nga pacienti, por nga stafi shëndetësor, kushtimisht nga ofrës të shërbimi shëndetësor. Kjo gjitha vendet e botës e kanë hesh një model të tjilë të kujdesi shëndetësor, për shkak se nuk përdhën rezultate. E, për që nuk përdhën rezultate, ne po e shojmë sepse Kosovart vdesin 10 vite ma, ma heret se qytetarët e bashkim të Europian, 17 vite ma heret se Norvegjest, ndërsa Ram, Tashkalita, Egyptas, në Kosov vdesin 10 vite ma heret se ne. 27 vite me erëcë nërvegjezët. Kjo mas mirë i të regantë se ne gjithmonë cahari kemi folë për sistemi shëndësori me marë me kozmetike e ti. Aha. E keni pasë se cili minister të më me bo fotografi ma të mira të punës ti. Fotografit nuk e përmisojnë gjendin. E përmisojnë një refojmë rëndësore e cila garantanë që se cili qytetarë të i realizot nevoja për kujtës shëndësor që e ka. Hmm. Po, po flasim për një periut që është relativisht e, e largët, 2004, pas ta edhe 2013, apo flasim për pra, gati 20 vite dhe 10 vite për kur është e themeluar kjo shoqat, a ka në të pak përmirësema? Emi duke shku rrugës të duhur, apo kemi stagnu dikon edhe s'po lëvizim dëtë? faktikisht nuk mund dhe me thonë që nuk ka përmisim, për shkakt se ka një levizje. Për shaman, në vitin 2013, ne kemi matë, e kemi bërë një kemi pytë pacientët a dini se keni të drejta në kujtisë në shëndësor, vetëm 13% e tyre kanë thonë se po në vitin 2016 është për sërit një studimit tjilë ka dalë se një uritja 26%. Aktualesh janë 34% dhe njerëzve që dinë se kanë të drejta në kujdesin shëndësorë. Pjesa tjetër nuk e dinë. Fakti që ata nuk e dinë dhe më mundësia për të abuzuar në kujdesin shëndësorës gjithmonë e madhe. Përveç që nuk ka dukim shëndësorë të qytetarëve për prandalimin e sëmundjes, menaxhimin e sëmundjes të drejtave të tyre, stafi shëndësor obligohet që në secilin rast që pacienti kërkon kujdes shëndësor të njoftohet për të drejtat që i ka për kujdesin shëndësor. Edhe kjo nuk bëhet nga ana e stafit shëndësor, institucionet nuk ka ne protokol të caktuar, edhe Do shta dhe ka nërësye, <coughs> falin, caktuar për shkak se ratë e gjatë atë pritjes e pacientëve për kujdes shëndesor, i në ata që shë kujdes shëndesor dhe bëhet sa më shpejt dhe mjeku dhe pacienti nuk e kanë kone e duhur për komunikim. Pa dëshim, gjdo pacient i pa informuar për kujdesin shëndesor, është uh, target i, i mundshën për abuzim. Mirë, cilat janë ankesat më së shumë ti të, të qytetarve, përse që vinë edhe të kjo, edhe ndoshta e përmendit që ka përmisim, edhe ju pyët si kemi drejt këtu, ose në një rast që ka mund të edhe të këndohë ankesat janë të natyra shumë të ndryshme, lidhen me mungesën e barnave, mungesën e shërbime të saktora, mungesën e mjë këtë vendin e punës, pra. komunikimin në mes të stafit qëndesor dhe pacientve, listat e gjatat e pritjes, referimet në institucione private qëndesore, qështjet etike dhe profesionale, ma dje, dje pa të më një për një abuzim që ishte kushtime shëmiran për njënën për i klinikave, ku së po japë shumë detaj për shka këse rast e shumë sensitiv, po natyra ankesa vështë të ndryshme. Po problemi që ndrën të prapë të institucionet që nuk ka një sistem të mirë të menajgjimit ankesa o të pacientve. Një institucion normal, i cili dëshiran të ofroj kujdeshën dësor për qëtëtartë e ti, që një kujdeshën dësor të cilësorë të, cilë të sigurët, dë duhet të interesante maksimalisht ankesa a pacientit. Sepse kjo të se pacienti po has diku në vështërsi edhe vetëm pacienti mund ta përjetojë një kujdes shëndetësor edhe ta dijë është i mirë është i keq. Edhe një menaxhment normal do duhet të merrej seriozisht me ankesat e pacientëve sepse ato tregojnë më së miri ku i kemi vështirësit ose e, si më thon ato pamundësitë e ofrimit të kujdesit shëndetësor. Tek ne është një, një traditë e institucioneve për, ti ruar, shty për të injoruar ose shtypur ankesat e pacientëve. Ankesat e pacientëve janë margaritar për institucionin një institucion shëndetësor që dëndë përmisohet, dhe duhet me shumë seriositet me i pa. I marrin, i marrin me seriositet? Jo, jo nuk i marrin, jo nuk i marrin, asë institucion nuk i merë me seriositet angizat e pacientëve. Se me ndërni që ndodhë kjo? Uh, sepse mundësia për të ndikuar në përmisimin e gjendjes është uh, shumë e vogël për ta. Uh -huh. Dhe për thonë, kjo dhe duhet kështë një politikë caktuar prej Ministrisë Shëndetsisë dheri tek institucionet më të vogële. Merë një moment, me Finlanda është vendi që ka një demokracia zëkonisht të madhe, një, një shëndësi shumë të konsoliduar, edhe ka avokat shtetëror për të drejta të pacientëve. Mm -hmm. E këptënë, dhe bëthonë, një demokracia zëkonisht të madhe, ku që dosantëve funksionanë perfekt, me gjithat, ata kanë po të nevojshme që duhet këtë një mbështetës të pacientëve në kujdisë mm -hmm. shëndësorë. Mm -hmm. Kër e këthejmë në kontekstin e Kosovës, që më ngonë të thuaj se gjithë gjëndë kujdesin shëndetësor, institucionet heshtin kërë ankesa të pacientëve. A janë pacientët mjaftushëm të vendosur që t'i shkojnë diri në funja ankesë, apo manim parasysh të lesem rëthonat e ndryshme, edhe ndërshta është ajo frika se mos po i kthejet me të keqë dhe e lënë, edhe ndërshta kjo është edhe ajo që ka nuk e që në procesin për para. Parimisht, në studimet që ne i bëjmë, delë se dikon në rrëth 40% e njerëzve nuk janë të knashu në kujdesin shëndetësor. Që potencialisht kanë mundësi për të bërë ankesa, mirë po njerëz heqin dorë nga ankesa për shkak se nuk besojnë të. Mm. Nuk është e rasishme, si me thonë, e, konfrontimi fizik i pacientve me stafin shëndetësor. Fakti që pacientet nuk besojnë se dikush do t'ja zgjitha në kese një mjërë të drejt, ata shtërëngojnë grushtat dhe e bëjnë vetë gjytsin. Po, nuk është nuk është normale, është shumë pak e drejtë, pavarësisht pa aty është një shprehje aty nuk shkon askush me me dëshirë. dëshirë. Gjithë shkojnë me hall, po edhe ata që shembull stafi e përmendë shumë që ka persona që me vërtet kanë etik punës, mm -hmm. kanë shumë po e përmendën shumë mirë ose ndikon këtu te politika e përgjithësi, se mm -hmm. edhe ata që janë aty shembull doktor, uh, moder mjedicionari, vlla mjedicionali dhe ata me vërtet gjithmonë kështu kohën për paga që mm -hmm. nuk janë kështu të dinitetshme. Sipas tyre do thotë mendoni se ka duhet më përmisur sistemi për gjësi atë që po e thotë. Padyshim e sistemi shëndetësor do të më kthy në një formë komplet tjetër mm -hmm. duke ju referuar gjithçkaje edhe duke filluar gjithçka nga mm -hmm. nevojat e pacientit. Okej. Okay. Nevojat e pacientit në kujdesin shëndetësor do të thonë shihetsit të, të fundit. Fillimisht mendohet për institucionet, stafin e tek dikur vënë në duhet për pacientit. Sa duhet për përkojnë pacienti maja piramidës? Maja piramidës. Gjdo sistem shëndësor, modern, thot, kujtës shëndësor me pacientin qëndër. Ne pacientin qëndër nuk e kemi, dhe thonë e kemi komplet në periferi. E, ajo që e thashë më herët, me siel punën dhe në atë masë, mm -hmm. që pacienti munis me shku të dikosh me kërku në di, edhe me nëzon me rej, dhe më thonë është që jashtë do logike. Mm -hmm. Por fakti që pacientin e kemi siel në këtë pozit, plasën për dishka ju normalën sistem. Pra ndaj, unë mendoj se duhet këtë një reformë rëndësore në mënyrë që pacientit të ndjeti dignitet që në kujdesin qëndësor. Mos të harojmë, tanë të cilët shkujnë në Macedonije, Shqipërije, Serbije, ku do qohë për trajtem, nuk shkujnë për profesionalizm, shkujnë për dinitet. Fakti që institucionët tona janë në përkëmbë në dignitetin për, për gjithë dhëtë dit, ata e bojkotojnë këtë sistem. E keni parasësh, prej në vitin 2019, në kujdesin primar kemi pas 4 milion vizita, në vitin 2021 kemi 3 milion. Qere ku i vizitav në kujdesin primar është me vogël. Edhe kjo mas mirë të regantë se qytetarët po e bojkotojnë kujdesin shëndetsor, sepse kujdesin shëndetsor nuk është i orientuar nga nevojët e tyre. Po, shëshvajta juaj, sa po ka mundësi me qenë gjitha ndej ku ka pacient në, në gjitha teritorin në Kosovë, sepse në qovës të plasim për Prishtinë, ndije që koncentrimi është këto më i madhë, ma shkatë se dhe nga që ku këja që është këto, edhe endë nuk e kemi atë traditën e, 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 konsu, e konsultimit të mjekut familjar, në mm -hmm, pa parë forë mm -hmm. fillim e shpor drejtuemi edhe më doshta bëjmë edhe edhe ne vetë në njëherë problemin në si pacient që shkojmë në, në dyërt e, e fundit të parat. Mm -hmm. Po, në përgjithsi në, në teren, si është situata me, me qëtetet e tjera saj përket trajtimi dhe të asë pacientve? Bë, në kjo hapë në tim që është shumë e rëndësishme. Faktikisht nuk është faj i pacientve të pëse drejt për drejt në spital, së është fajë institucionëv që nuk e kanë regullu qëtë problem. Pacienti ka të drejt me zgjidh mjeku në ti, edhe me u trajtu vazhdimisht e ka i mjek. Një mjek dhe duhet të kishtë në listën e vetë 2000-2500 pacientë dhe duhet të jep të logari për shëndetin e qatyri qytetarve. Mm -hmm. Fakti që nuk e kem ne mjeku në tonë të përzgjithun, dhe më thonë ty aja porta sistemi shëndësor dhe pacienti mund të kyshën sistem shëndësor në tërsiare, drejt për drejt pa kaluar në primarën e sekundare. Dhe kjo është diçka e keqe sepse nuk e nuk e mban pacientin të të sigurt në kujdesin shëndetësor. Pacientët në kujdesin shëndetësor kanë shumë probleme, sepse rruga e tyre për kujdes shëndetësor nuk është e qartë. Mm. edhe fakti që nuk kanë mjek të përzgjidhur në familjar, ata shumë herë e humbin rrugën e sistemit shëndetësor, prandaj gllabrohen shumë shpesh edhe nga institucionet private shëndetësore sepse kanë agent të fort të cilat rekrutojnë, edhe kjo i shkaktan një kostat madhe pacientëve në kujdes shëndetësor. Në studimet që ne i bëjmë, rreth 84% e pacientëve ose 85 thonë se kanë vështirësi për çastin në shërbim shëndetësor për shkak të financave dhe kjo është jashtë e madhe, ndërsa dikun 10% e njerëzve thonë që bojkotojnë e lajnë komplet kujdesin shëndetësor sepse nuk kanë mundësi financiare. Merrni me mend një person në botën moderne me të vdek pa u trajtu. është diçka ja zakonisht e bëndhe. Shteti Kosovës nuk e din kush janë qëta njerës, sepse nuk ka vidin kush është qaj që nuk pëmunet me marë kujtjes në shëndësor, sepse nuk ka listat pacientve, nuk ka një sistem të informimit shëndësor që na të regon se një pacient pëse sa kus ka qenë të mjeku dhe pse nuk vjenë. Hmm. Së është ajo kontrola rutinë që është në shtarë mendet të regjënore? Së është rutinë, në këtë modernë e shumë shum shpesh. E përmendë është ambu Zvista ka këtë sistem që një doktor ka një komunitet, ose si që përmendit të i 2.000, 2000 pacientë. Po mirë, uh, keni takime me doktorët, cilat janë komendet të të e tyre? Së është që uh, bëni punë që me përmisu, që ofte dhe me uh, ministrin tash që është, po edhe me ministrat e kaluar, hmm. Të, të bët që të bëtë punë që me më përmisu kje gjithë. Me ndru gjendja. Prej vitit 2013 dhe në vitin 2017 18 ne imi marrë vetëm e pacientët. Mm -hmm. Edhe i kemi edukua ta rrët të drejtave që i kanë kujdesin shëndesor, mirë po kemi pasë puna më nga në diqka ka qenë e nevojshme edhe edukimi i stafit shëndetësor rreth të drejtave të pacientëve, për shkak se me edukimin e pacientëve ne rrisnim kërkesën e tyre për kujdes shëndetësor, e në anën tjetër stafi shëndetësor nuk ishi gatshëm për të zbatuar të drejtat e tyre, nga se në shumicën e rasteve ata nuk i dinin se lat janë ato. Aktualisht ne merrem me çështjen e drejtave të pacientëve, promovojmë të drejtat e pacientëve në komunitet, në anën tjetër edukojmë edhe stafin shëndetësor rreth të drejtave dhe përgjegjësive që i kanë pacientët kujdesin shëndetësor po pra po këthejmë, nuk, nuk bën gjërat par parcialisht shëndësi. Dë, është dikush i cili vazhdimisht duhet të ashe pikturën e madhët kujdisë shëndësorë, shë duhet të ashe shëndësi në tërsi për diri sa merë me, me drumë sa të kujdisë shëndësor, nuk mund të regulojmë atë pikturën e madhe të kujdisë shëndësor. Një komendet e doktorëve, më interesën bësej keni, keni... Komendet vazhdimisht dhe ata kanë ankesa në komunitetin. Cilat, cilat janë ankesa? Për shamu që pacientë janë të padu në kujdisë në shëndësor, pacient vi në kujdisë në urgent edhe, edhe pse nuk janë urgent e tjerë. Uh, unë prapë me gjithë e, e marë shumë e tyre, prapë këthejmë thamë se nuk është fajt e pacientet është fajt e institucionet për kasish stafi shëndesor që nuk kanë organizu as njëherë edukim shëndesor për shvetarët. Mm. Si mund të di dikush cili është rast urgent, cili jo, nëse as njëherë nuk ka majt një ligjerat për edukim, edukim shëndesor. Si mund të di dikush të amenajeju diabetin, kur as njëherë nuk ka majt një ligjerat për diabetin. Mm. E, roli kujdesit, sidomos kujdesit primar shëndesor, është në edukim të shvetarëve për uh, parandalim në menajim në sëmundjeve. Sa më shumë që ne e lojmë këtë gjendje, po bojmë një kujdes shëndësor reaktiv, jo praktiv. Rulli kujdes shëndësor është me dalë në komunitet, me ngritë vedje në komunitetit, mënyrë që ata me vetë menajju kujdesin shëndësor. Merë në moment, 80% e kujdes shëndësor në Skoci konsiderohet vetë kujdes që njerëzët janë edukun në atë masë që problemet e vogla arrinti menajojnë vetë në gujdisë Në ndërsa ne kemi të kondër për një problem shumë të vogël, du të më shku të mjeku, më rëndu kujdesin shëndësor edhe kjo pa të që ndikon sistem. Kosova ka një shfrëtzim jo racional të shërbimi shëndësor, edhe mbi bishfrëtzim të shërbimi shëndësor edhe në në shfrëtzim. Po, kisha tash është me ditë pak për aktivitetet edhe e juaj të shtrira në periudat të ndryshme të, të vitit. Me, me qëfar aktivitetet është mundemi me, me bëjnë një përmdedje të aktivitetetve të vitit 2023? Në vitin 2023 ne e, kemi pas disa aktivitete. Një ka qenë edukimi qytetarëve për të drejtat e tyre. Ë dy ka qenë edukimi i stafit shëndetësor rreth të drejtave të pacientëve. Ë po ashtu për stafin shëndetësor kemi në organizuar dhe jemi në proces të trajnimeve rreth parandalimit të menaxhimit të konflikteve me pacientët dhe konflikteve kolegiale nga se ekzistojnë shumë në sistem edhe i mi marra me regulorët të ndryshme në kujdisën shëndësor, e kemi përfacu Kosovën në organizatën botërore të pacientëve, të organizatët të pacientëve, ma dje kemi pas një prezentim shumë të rëndësishëm se si janë të reguluar të drejtë dhe pacientëve dhe shka ne i përbojmë këto. I kemi themeluar edhe 4 kshila të pacientëve në komunat të ndryshme të Kosovës, të cilët janë të vendosra brenda institucionet të kujdesit primar, dhe mbrojnë të drejtat e komunitetit ose të drejtat drejtate pacientve. Ajo që në kam su prevoja që ne nuk du të vazhdojmë të bëjmë punë në shtetit. Mm -hmm. Shtetit duhet të ketë punë të veta dhe nëse si organizatë e shëshëri civile du të kemi punë të tona. Pra ndaj po kryoj mekanizma të cilat e, indimojnë institucionet për të mbrojtur të drejtat e atyre pacientve që marrën shërbim shëndësor. E kuptan, është shumë e palogjekshme. Kemi një staf shëndësori cili është shumë i shkolluar, e, është i shëndetshëm, edhe kemi organizata që i mbrojnë të drejtat e mjekëve, sindikata, kemi odat profesionisëve shëndetsor, ndërsa ata njerës të cilët kushtimisht janë të padukuar në kujdesin shëndetsor, lëngojnë nga një smundi zaktuar, nuk ka nas një mekanizme që i mbrojnë në kujdesin shëndetsor. Oshë që është gjdo logike, pra ndaj vazhdimisht tamë, ne kemi një kujdes shëndetsor mjeko të fokusuar nga mjek të të dominuan nga teknologjia. Qasa kujdesi shëndësor duhet të ndryshoj. Hmm. Nuk mund të regulojmë të drejtën e pacientit duke i për parë gjerat parcialisht. Edhe kjo, pa dushim, as ministria nuk mjaftën mi duhet në nivel qeveritar të bët një strategji afat e cila e rinë dërten kujdesin shëndësor në Kosovë. Me që të sistem shëndësor që shna e kemi, e, gjitha vendet moderne e kanë heqë, sepse është një funksionalit. Dhe të kodra, sa so, so ko në vajtët kjo ndryshim? Po, po me shambull vende, për me ndë Skocin, mm -hmm. për me më Zvicrën, vende që janë shumë zhvillume, po ne Kosov, so kona në Kosovë, sa ko në në vajtët? Në fund të fundit nuk jemi edhe shumë për të ndrejtën, të thotë. Jemi oh. shtet i vogël, po që ndoshta me punkshtu me ndë një serizitet më të madhë, besej që regulohet. <laughs> Unë vazhdimisht të themë se e shë zakonisht në fushata politike përëmtojtë shumë për shëndecinë. Mm -hmm. Gjdo kush që banë planë për për më ma vogla se dhe dhe vjeqë është gabim. Shëndeci gjana ndro, ndodhin shumë nga dalë. Do të kemi planë a të jemi konsistent në zbatimin e atyre planeve dhe shëndecija nuk mund të regulohet në daras nga sektorët e tjerë sepse në lidhët me ekonominë, në lidhët me mërqin, në lidhët me arsimin. Me për kunder kretë këtyre sektorve, sistemi shëndësor vazhdan me mbejt në të piken matë keqet mundshme. Edhe është atakohen njerës që mas shumë të ka nevoj për kujdes shëndësor. Mas shumë të ka nevoj për një kujdes të shtetit. E dim, dhe thonë, në studime që ne po i bojmë, rrë 75% e njerës vetojnë se gjitha barna që ju kanë dashë kur ka shku të mjeku i kanë ble privatisht. Në kushte normalet të gjitha këto dhe duhet i furnizante shtetit. E kjo është në shtaj esenciali, apë ja, jo si dorësh? Esenciali, e... janë di që pacientë e, e duan vazhdimisht, mm -hmm. e ka nevoj, ju se duan e ka nevoj. A, a keni ju personalisht, si shoqat, si një, një ven model që do ta ashenit një si shka të shumë të aritëshme edhe në vendin tonë, me pak punë, me pak vëllënet? Po, ka modelet mira. Zakonisht nuk preferaj me i marë modelet të cilat janë shumë të avancume, që është Zvicëra, Finlanda, mm -hmm. po të marim shambull, e ka Polinia, një sistem jashtë zakonisht mirë, e ka Turqia, një call center, që i ka ratë 500 vetë atë punësumë që në vazhdimësi pranojnë ankesa nga gjithë Turqia. Ka për shambull Slovenia, ka Kroacia, ka Italia, një sistem jashtë zakonisht mirë të zbatimit drejta të pacientve, që me një kombinim të disa sistemi, unë mendoj se dhëtë të bëni një, një shumë të mirë. Edhe Kosova është e vogël, është shumë e vogël, edhe ne me shumë pak investim e dhëtë mund të regulonim gjërat. Gjdo gjë që bëhet e mirë në shëndësi, shijet shumë për shkak mm. se sistemi është shumë keqë. Dhe të mm. kodra ku mund të ju kontaktojnë gjithë pacientët që përsej që ko adhan dhe ata që Të shirojnë me e përmisu edhe përse që jeni i mirë prit një atë. Hë, me kënaci, ne dikon rrët një mi ankesa gjatë vitit e, i kemi. E, i edhe pacient mund të nga kontaktojnë për mes vefaqës e kemi aty, ku mundën të bëjnë pytje, komente, ankesa, e kemi e telefonit aty, kemi edhe rjetët socialet të gjitha në me shëshatat e drejta të pacientëve në Kosovë, edhe vazhdimisht nëse nga kontaktojnë, ne ju përgjigjemi në vazhdimësi edhe e, menoj se dë duhe se kanë shumë nevoj për të përgjigjë o dikosh. Që fa ndodhë me këtua në kesa, me situacin aktuale? Përveç që e, drejt, e drejtojnë të jo, tash më e dim që një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve zgjedhin edhe mjetët e informimit për, për, për të bërë ankesën e tyre dhe bëjnë mirë. Mm -hmm. uh, në ato rase kur shë trukasin në një uh, dhomë të mjeku dhe mjeku nuk është aty, ose në rase të tjera kur nuk trajtojnë ashtu si gjithuat edhe problemet të tjera, atës lati kemi pasur edhe pjesë të, të rjetëve sociale, pasaj mm -hmm. kam përfundu edhe në përmediat më prestigjozës vendit. Uh, po me ankesa që drejtuon të kë shëqata, me qënë se ne fatë mirësisht dhe përmende në dryshën dhe edhe nga vendet e rajonin, ne kemi një shëqat. Mm -hmm. Qëfar konkretisht mundet me, me bo shëqata aktualisht? Shëqata, në momentin që pranon ankesën e analizën se është bazume, fillimisht, me pëllimisht, a ka një bazë ligjore duke marë për bazë fakta që i ka ofru pacientit. Mandej e orientën ankesën e pacientve në sistemin e drejtsis, në sistemin shëndësor, po kryesisht komunikoj me institucionin për cilin është bankisa, edhe kërkojmë, si më thonë, që ata me marë masa ndaj shkelzve të asaj të drejte. Mm -hmm. Në shumë raste, si më thonë, ka progres, po pa. ka një mori raste që institucionet nuk janë ashtë shumë në e, realizimin e qësaj të drejte të pacientëve, në një piesë e madhe mbrojnë stafin qëndësorë, nuk janë të gachëm, ta marim shumë dhe ki, ki odën e infirmierë që i kemi dy raste ku kanë abuzu me fmi, me autizm, edhe njerëz të andë e kanë licenza. Dëmë të thonë, nuk gudzona me leju instituciones të tila në Kosovë, edhe nuk gudzona me leju presedanët të tila në Kosovë. Dëmë të thonë, njerëz të cilët e kanë vishë mantilën e bardhe, dhe nuk janë për atë mantilë, du të heqin. Sepse kjo, përveq i dëmëtën pacient, i dëmëtën edhe vetë komunitetin shëndesorë, për shkak se njerëz mendojnë se gjithë janë Kana të Dhe du të kemi, du të kemi, si më thonë, ndamjet e shafin nga shëqeri. Thënë, pa, pa, dhe institucionet do të funksionojnë, dhe më thonë, pa kurfar farë kompromisin ndaj atyre që shkelin të drejtën e pacientit dhe dëmtojnë mandilën e bardhë. Nuk pajtonë asë njërë thash, ne një kemi njërës që kanë etikë shumë të lartë profesionalizë, ma nuk pajtonë që ata me shku dëmë për shkak të disa njerëzve që nuk të janë të daqëm me zbatu e tigën profesionale. Së të kodra, e tha një thajnë në shumë, që shënë së pjesë e emisionit tonë, këna cijë vëse. për mojë. Shëse të akurëmi frapë, dhe të asim vetëm për përmjësime të krejtë taj situate, ba, sepse më fundë fundit është në, në të mire në gjithë shusërisë. Falem dirit e dhe njëherë.